kryetar nuk i ka qëto aftësi, atëherë nuk mundet me udhëheq si duhet. Ku po du me dalë? Burrat janë të prirur edhe prej jetës. Gjithë shikuesit e dinë, e dini edhe jo, nëse e merr me përfundu një punë, nuk ka mundësi me përfundu dhe një punë tjetër njëkohësisht. Shumë e vërtetë. Të vetmët gratë, do më thënë, gjinia jonë, gratë, jemi të prirura me fshi me fshi strehimës, me pas bluetoothin në vesh edhe përkundër zhurmës, që e lëshon fshisa, me ja bo një vrejtje fëmijës atje, ose mi thonë, kap lexo ti derisa ti kry punë, do më thonë, na jena të ndërtuara për me mujtë me kry shumë punë në të njëjtën kohë. Diçka që e kërkon, do me thonë, udhëheqja. Po nuk e di pse nuk po na japin qaq shumë mundësi, ish dasht na me e ndryshu diçka te mënyra e rritjes, te mënyra e edukimit të fëmijëve. Na jena që ato që e ndryshojnë ato edhe me pas normal me në ardhë dita që burrat në kuvend që përmendi avokatja që do me thonë në statuset politike ose në kërkesat politike është i përcaktun kuota sa kanë me qenë gra, me gjithë se disa partive që e kanë të.